Pashë për shembull këtë Shehajn që tha ta mbyllim tha radio televizionin shqiptar. Dëgjo, budalliqe Shehaj për shembull do flasi me okë. Me okë do flasi, nuk ka shu, sepse domethënë nëse Shehaj po e marrim kështu, hë, po marrim Shehajn tani, meqë unë jam partizan i Shehajt. Nëse Shehaj dhe e kam thënë dhe në emisione të tjera, nëse Shehaj është njeri që si mund të them Erdhi, shkoi refugjat, mësoi në shkollë, mësoi si të bëj biznes, mësoi, pastaj tha, u prit se po më pëlqeka politika, tash i është fut politikës, më përpara ka pas fol idiotizma më të mëdhaja akoma, tashti ka fillu, domethënë çdo ditë, pastaj e plas prap, shko prap aty ku ishte, pra janë mësime të përgjithshme, dhe në fund të fundit, po ta marrim për shembull këtë çështjen e televizionit, të RTSH-së, duket, duket shumë, po, ça po thu mo bu, sa budall je, por problemi është që në fakt ka 34 vjet që ha pare kot, ë? Kush të tha? Radio televizioni? Kush të tha? Unë po e them. Pse? Sepse Nga që nuk e shikon ti dhe të duket se ha pare kot. Po. Se çfarë them, për shembull, unë çfarë bëj një krahasim, që Më fal. Çfarë bëj një krahasim është kjo, që radio televizioni normalisht duhet të jetë ajka e ajkave të problemeve. Nuk ka as Përputhen, as Big Brother, as këto plehrat që janë të tjera që kanë. Në rregull. Ka ca emisione serioze, ka ca kanale që janë të dedikume për bujqësinë, për film, filmin e tjera e tjera, dhe ka edhe se nuk e vëmë re neve, po ka edhe studio lokale që janë në Shkodër, në Korçë, Në Gjirokastër, më duket radioja ka edhe një në Kukës, ndoshta është bërë dhe televizion, kështu që ka edhe ato programet lokale, kështu që nuk nuk është aq kot sa sa ç'i duket Shehajt. Jo, problemi problemi qëndron këtu, problemi qëndron këtu, me paratë që shpenzohen për atë televizion dhe me produktin që ka pas. T'ia japim klanit të Topit thotë? Jo, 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 jo. Unë jam, shif këtu, Unë nuk jam për zhdukjen e, domethënë, vetëm, si mund të them, të jemi të çmendur, them që Radio Televizioni Shqiptar duhet të zhduket. Jo, Ose doli ky i çmendur, prandaj. Jo, ai ai tha një diçka, po çfarë ka një të vërtetë, pra ka një gjysmë të vërtete brenda, që po ta shikosh Radio Televizionin në fakt nuk ka prodhuar shumë, nuk tërheq shumë. Pra, ky investim ose të bëhet më i madh, në qoftë se është nevoja për të bërë më i madh, Ose të bëhet më i mirë, një nga këto dyja duhet bërë. Duhet bërë diçka që ai televizion të jetë vërtet televizion kombëtar. Këtë, kjo është, domethënë si një e një që bëjnë dy, që aty çalon, çalon. Aty çalon, çalon, domethënë aty ka ardhur drejtor pas drejtor pas drejtori, një vend që pff, s'e di, ti po më thu për shembull që ka emisione të bukura, po mund të ketë në një dy të bukura. Problemi është që nuk është se merr pak para për të qenë ndër elitat e televizioneve shqiptare. Televizioni shqiptar ka një avantazh që s'e kanë të tjerët, kapet në çdo cep të Republikës. Shumë bukur. E dyta, ka atë që nuk e di, ndoshta, ndoshta Amarildo shumë veta thonë që e mo s'ka ndjekje ky, s'ka ndjekje sepse nuk nuk rend mbas klikimeve. Pra nuk kemi një televizion i cili rend mbas përputhjeve, mbas stërputhjeve, mbas Big Brother, që kanë degjeneruar atë E kuptoj fjalën. E kuptoj. Brumin social, po. brumin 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 e sensit, brumin po. e brumin e moralit. Po. E kanë e kanë degraduar. Femra të pompuara me silikon, meshkuj që flasin vetëm Besoj se edhe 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 në televizionin dhe këto nuk i bën dot shtetërori. Po besoj që edhe në televizionin shqiptar janë këto femrat e pompuara. Jo, nuk janë, nuk janë. Them unë, nuk e di se nuk janë. Emisione të tilla nuk ka. Prandaj po them, them po u nise i çik kështu, pa e parë edhe jo, s'e ke jo, ndjekur jo, edhe po i bën kritika. Jo, tani Sale nuk e ndjek. Jo, kritika, më fal. Tani kritikat e mia përgjithësisht mundohem mundohem t'i bazoj diku. Pra, nëse nuk ke një alternativë për të si më them, për ta zhvendos publikun nga Big Brother ose nga këto gjërat e tjera në një diçka më kombëtare, që është e drejta e një televizioni, se në fund të fundit ti je në je në treg, në je në treg, ndaç i televizionit shqiptar, më fal, ndaç i televizionit shtetëror, ndaç i televizionit privat, ti je në treg. Pra, përderisa merr paratë e taksapaguesve, Normalisht duhet të bësh që ndoshta edhe ajo, si mund të them, programi yt të tërheqi qoftë edhe nga ana nacionaliste, qoftë edhe nga ana sportive, domethënë ka dhjetra programe që mund të realizohen që të rinjtë ose të gjithë njerëzit të shohin televizionin shqiptar. Po marrim për shembull, po marrim ITV-n në Angli. Një nga, do më thënë, po të marr vetëm një nga programet, është që s'e mbaj mend titullin tash, ishte për shembull që e zëm bëhen 3-4 grupe në një në ca dhomë para dhoma para dhoma dhe me anë të atyre për shembull aftësive të grupit, se kush del i pari, nuk e di unë, ajo ndiqet nga të gjithë. Pra njerëzit nuk shohin Big Brother, po shohin diçka tek ITV-ja, që është shumë edukuese, sepse bëhen dhe pyetje aty, për shembull për dalë nga një dhomë bëhen dhe pyetje, me anë të pyetjeve të japin një hint që thonë ato një mundësi që ti gjesh daljen nga kjo dhomë. Po marr vetëm një program, pa janë një tuf programesh që normalisht me gjithë ato para ose ndoshta duhet shtu dy fish, unë nuk mund të bëj llogarinë televizionit, ai të bëhet një televizion që të jetë vërtet një dritare që tërheq, që tërheq. Tërheq, ma e shohin. E shohin sepse është shtrirja në gjithë territorin, së pari që e ndihmon, por duke ju larguar kësaj se çfarë duhet të bëj radio televizionin, sepse ideja e mbylljes së radio televizionit më kujton ato idetë e mbylljes së fabrikave si jo rentabël, të prishjes se këtu shkon, këtu të çon ama. E kuptoj, më fal, më fal, unë Shiko, për të shkatruar gjendet gjithmonë një arsye, për të shkatruar diçka ka gjithmonë një, se edhe fabrikat që ju fut matrapiku, është u gjet kjo arsye, nuk janë rentabël. Nuk japin, nuk konkurrojnë dot në tregun e jashtëm. Kështu që tash unë nuk merrem plotësisht me idiotizmin e secilit nga çfarë do bëjmë të kandidatëve. Nuk do merrem me idiotizmin e secilit. Unë po them që çfarë ka një të vërtet që duhet pa, për shembull, sa do idiotizëm të dali në treg, duhet shohësh nga e shef ai, nga çfarë këndvështrimi. Për shembull, unë po shoh dy këndvështrime, po shoh atë që thot nga ana, le të themi, nga ana tregtare që thot, o ky po na merr parat dhe thot hajt ta prishim. Se kështu ndoshta e ka kokën. A më kuptoj? Dhe të shoh ty që je qytetar që kam një emision me ty, se do e kisha me Gonxhen, po s'mund ta kem dot me Gonxhen emisionin, sepse e kuptoj edhe krahun e atij. Kemi pas rrugëtime të ndryshme. Shoh dhe krahun të atij thu, mos më shoh se na janë prish me fabrika me gjithë, s'na kanë ngel gjë pa u prish, po më lezë nuk du me të një as ty jo për atë që po më thu. Ai le të rri aty ku është. I pra i Celulisti ai është. Pra unë jam këtu ke mesi që i kuptoj këto dhe them që vërtet ai televizion, domethënë unë prisa në fakt nga Edi Rama që nga Edi Rama, ku e di unë se kush e ka atë tani, sepse lloj-lloj robi ka hyrë aty, po që prisja që vërtet ai të futesh në tregun botëror, ç'do të thotë në tregun botëror, të kuptosh çfarë i tërheq njerëzit, çfarë gjërash edukuese mund të fusësh në formën edukuese që mund të fusësh ke këto gjëra. Pra ka lloj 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 programe që i ka bota me tonelat, që janë programe tepër tepër serioze, s'ke nevojë me u bë karagjos. Pra nëse ky qet një Big Brother, ti qet një gar, siç janë ato amerikanët për shembull që shkojnë nga A-ja ke B-ja, po du një atletizëm fantastik. Kush ka rob që nuk e tërheq ajo lloj gare, aso ajo lloj gjëje. E tjerë e tjerë, sepse tash për shembull nuk po i gërmëzoj dot tamam, po që mund të t'jap dhjetra e dhjetra programe të tilla. Që do ishin qoftë garë mes shkollash, qoftë, më kuptove që janë fantastike, ku dhe rinia duhet do të riqesh aty të thoshte, oh, kush do dali i pari, do dali gjimnazi Qemal Stafa, apo do dali, ku di unë, se ja kanë ndru dhe emrat, tash s'di se çfarë gjimnazi do vej dyti. Okej. Jo.